Gjukata për krimet e rënda lanë arrest me burg tret arrestuarit e tjerë në lidhje me grabitje në Rinas, seanza për Renaldo Sulën, Sajmir Çelën dhe Oltjan Veselin u zhvillua me dyert të mbyllura për shkak të sekretit hetimor. Që në nisje të saj, avokatët kërkuan të njerë me një pjesë të akteve, pasi si pas tyre materialet e dosjes nuk u ishin vënë në dispozicion. Avokatët ka kundërshtuar dhe dëshmin e dhënë nga i penduari grupit Alkon Begasi. Gjykata mori një vendim që mos publikojmë as një veprim që është kryer ndaj qytetit ndërtuar. Çfarë implikon Veseli me grabitjen? Do flasim më vonë. Por tashmë për prokurorin është pothuajse i zbardhur roli secili nga të arrestuarit në grabitjen e 9 prillit brenda aeroportit. Deri tani hetuesit kanë identifikuar 8 persona, nga të cilët 5 prej tyre janë arrestuar, ndërsa njëri Admir Murataj është vrarë. Dy vëllezrit Klement dhe Eldi Çala janë shpallur në kërkim. Sipas hetimeve, dyshohet se Admir Murataj dhe Klement Çala kanë qenë organizator të grupit, kjo dhe për shkak të eksperiencave të mëparshme të tyre në grabitje të kësaj natyre, si dhe veprimeve të zbardhura nga kamerat e sigurisë. Alkon Begasi është personi që ka modifikuar furgonin, duke lënë në të gjurmë gishtash që çoi në ndalimin e tij. I cili dha dhe emrat e personave të tjerë të cilët u zbuluan se kishin lidhje me dy organizatorët, Oltjon Veseli dhe Elton Pikli, dyshohet se kanë marrë pjesë aktive në grabitje, ndërsa Renaldo Sula dhe Sajmir Çela dyshohet se kanë ndihmuar në modifikimin e furgonit, por dhe në veprime të tjera tek servisi ku janë kryer punime në Elbasan. Të pasbardhur mbeten ende dy shtetas nga Kosova dhe një person që kanë ndihmuar në djegjen e furgonit të dytë në Bathore.